në muajin nëntor të vitit kaluar, është marrë një vendim që të ndohen 2 milion euro për luginën e Preshevës, e që do të ekzekutoheshin po ashtu gjatë vitit 2022. Sot jemi në vitin 2023, nderuari kryeministër, pse nga ky 2 milion janë ekzekutuar vetëm 1.5 milion euro nga ky fond për luginën. Po, kryeministër, jo vetëm unë, po çdo deputet i këtij kuvendi dhe çdo qytetar i Republikës Kosovës e din saksisht se si trajton Beogradi shqiptarët e luginës. Dhe s'kem nevojë më na thur e lozhej këtu fare. Pyetja ime ishte shumë e shkurt, koncize, konkrete, si do të thuj. Pse jë nda 2 milion euro nga fondi, ndërsa janë dhonë vetëm 1 milion e 500.000 për vitin 2022, ku është parapat jepën 2 milion. Hiq mos hin historia, ta jepë meritën plot për njojën e historisë, po të lutëm, konkret, me një fjali, jë nda 2 milion, pse i kanë morë vetëm 1 milion e gjysë. Shkurt, mundësisht kjo ardhë, se qytetarët kanë qefë me të kuptu drejt. Faleminderit kryetar. Albin, ti e rrejtë veç vetën. Neve sunësh me na rrejtë me deklarata tua që i the. Pse tham këto? Ti i këtë do 1 milion e 500 mijë euro dhe ato nuk kanë shku për qytetarët e luginës Preshevës. Ato para kanë shku për organizata fiktive, organizata të cilat janë themelu pasi që është shpallë konkursi për aplikim. Dhe ju e dini shumë mirë që kriteret kanë qenë shumë qarta. Kanë marë pare, mbi 50.000 euro kanë marë pare nga ky buxhet organizatat të cilat e kanë hapë veprimtarinë e tij masi që u shpall konkursi. Ju keni marrë edhe letër nga përfaqësuesit atje të politikës në galidert e Preshevës. Prandaj, veç vetën moni me rajt, asë moni me rajt qytetarët e Preshevës, asë deputet e Kosovës, e asë qytetarët e Republikës Kosovës, që ju i keni keq përdor paret e taksa paguzve të Kosovës. Thjesht, ju keni marrë letër nga lideret në nënshkru nga gjithë.